Jo, nuk jemi në Big Brother. Ndodhemi në zonën e Selvis, në një apartament 2 plus 1 për shitje, pozicionuar pus rrugës së Dibrës. Më tepër, ju ftoj të ndiqni videon në vazhdim. Apartamenti është i reinvestuar deri në detaje. Çdo gjë është menduar për ju dhe familjen tuaj, duke nisur nga sistemi hidraulik dhe elektrik, veshja e mureve të brendshme, tavanet e varura dhe ndriçimi zonuar në të gjithë apartamentin. Apartamenti ka një organizim ideal, me kubatur të rregullt dhe ndriçim natyral. E di çfarë po mendon. Kush do të eliminohet këtë javë? Nuk do të flasim për këtë. Do flasim pse ja vlen kjo pronë. Investimi do kthehet në një afat të shkurtër kohor, duke qenë se zona ka një kërkesë të lartë qiraje, Booking dhe Airbnb. Zonë e favorshme për të jetuar, e qetë dhe familjare, dhe më rëndësishmja pranë qendrës së kryeqytetit, lehtësisht të aksesueshme në çdo kohë. Zona ku ndodhet apartamenti ofron facilitete të shumta, duke nisur nga qendra shëndetësore, institucionet arsimore dhe shërbime të tjera multifunksionale. Televotimi është i hapur, më kontakton në numrin e më poshtëm.